Burimi 84 votave, ju e shuani negociat. Me kë do të negociot? Me gjithë ata që janë të interesuar për të arritur në këtë. Po do juni me Lulzim Bashën apo do arrini edhe te grupi Bardhi Berisha? Po ne jemi të hapur për çdo diskutim në atë komision, sepse arsyeja pse është ky komision është që forcat vinë të diskutojnë. Po çfarë të bëjmë tani? E pat dhe seancën e fundit do të thash një shpreh. Ju kanë zënë vendin ata, po mos pa zënë dot vendin ata. Mua më votën më ka dhënë elektorati që më ka zgjedhur, më ka sjell në këtë parlament. Ka zënë Karrigën. Po kë kupton tani? Jemi në klas 6 ndodhi kjo, në klas 3, në klas 4. Shkojnë nxënës, një nxënës që është sikse më rrugaçi klasës, nxënës do në bank të parë. Mirë, zoti.